Përshëndetje të dashur miq, shikojeni darka e pediatrisë rajonale Korçë, ke neurologjia. Kjo është aga e shiringës të spitalit. Kjo është ambalazhi, kjo është buka dhe kjo është kosi. Hahet kjo bukë në këtë ambient kështu, kur fëmija është me 5 diagnoza shumë të rënda. Më thuani, kush mund ta përdorë këtë ushqim kështu? E të qeni që është qenë, do t'i vesh një tas këtë ta haj, jo njeriu kështu. E një pacienti të sëmurë, është gjynah nga Zoti. Ju bëj thirrje shtetit të vini dorë, sepse kjo po hapet kudo, nuk është vetëm Korçë. Kjo është mungesë kulture dhe edukatë. Urdhëro, ja ku han fëmijët e Korçës bukë. Edhe qeni që është qenë, falni për shprehjen, ha bukën më mirë se sa fëmijët tanë. A ne pse na shërojnë fëmijët jo.